Shkodra është qyteti tretë ku Nail Draga ka zgjedhur që të promovojë librin e tij Etnia dhe hapësira, që nga shekulli 19 deri në ditët e sotme, ndryshimi në kohë dhe hapësirë i etnogjeografisë vjen në këtë vëllim. Nga shekulli 19 më pas, në sajet e dekompozimeve praktikisht të kufive në Syllesën Ballkanike, në kohën e Perandorisë Osmane dhe janë paraqitur ndryshimet të kufive. Nga kjo periudhë hapësira etnogjeografike shqiptare vjen duke u rrudhosur vazhdimisht, por njëkohësisht edhe në aspektin demografik duke u zvogëluar. Dhe ky është trajtimi i temave të mia, gjithsesi kumtesave të cilët janë prezantuar në sesionit të ndryshme shkencore në Prishtinë, në Shkup, në Tiranë, në Shkodër, Ulqin dhe Gjetiu. Të drejtat dhe respektimi i etnogjeografisë për shqiptarët e Malit të Zi në shekuj nuk ka patur zhvillimin e dur, pasi ai ka ardhur duke u tkurur, por shekulli 21 poeti e quan shekullin e shqiptarëve dhe shumë gjëra do të varen nga angazhimet e politikanëve shqiptar. Nga Kongresi i Berlinit më pas, po thuaj shumë çka është identike, por kemi disa ndryshime kozmetike, të cilat janë në sajet e strategjisë dhe gjeopolitikës së fuqive të mëdha. Pozicion i cili fatkeqësisht asnjëherë s'ka qenë në favorin e shqiptarëve, por gjithnjë në favorin e tjerëve dhe në disfavorin tonë. Por si të qoftë, unë mendoj se shekulli 21, shekulli i shqiptarëve dhe shumë çka do të mbaret nga angazhimi jon, nëse do të kemi individ të përgatitur, individ të guximshëm me moral dhe me ndjenjë kombëtare. Në libër prezantohen 11 studime shkencore që janë paraqitur në konference të ndryshme në dy dekadat e fundit, në lidhje me cepin veriperëndimor të hapësirës etnogjeografike shqiptare.